i cili konfirmoi atë që shqiptarët e din dhe prekin për dit. Korrupsioni është problemi më madhor i kësaj qeverie dhe një nga problemet më të mëdha të vendit, me lidhje drejt për drejt me krizën ekonomike, me pamundësitë, me koston e jetesës, që janë disa prej efekteve negative të korrupsionit, të kudo gjendur të qeverisjes qendrore dhe vendore, për të cituar një pjesë të raportit. Ky korrupsion pra ushqehet përdit nga qeveria e Edi Ramës dhe nga zgjedhjet e tij vendore, si në rastin e Bashkisë Tiranës, përmes skemave që sa vijnë e sofistikohen. Sigurisht në qendër të kësaj piramide qëndron vetëm një njeri, ky është Edi Rama, sepse nuk mund të ketë një qeverisje kaq të korruptuar dhe në krye të jetë një kryeministër i ndershëm. Kjo e konfirmon luftën kundër korrupsionit si një prioritet kombëtar, konfirmon prioritetin ton në raport me zhvillimet politike, por dhe me alternativën qeverisë, por konfirmon po kështu edhe drejtsin e mbështetjes ton për spakun, për sistemin e drejtësisë, në veçanti nga sulmet që i vijnë nga të pushtetshmit e qeverisë dhe të pushtetit vendor, të cilët pa diskutim janë në një përpjekje të hedhshme për të intimiduar, kontrolluar, asfiksuar çdo veprim të spakut, të BKH-s, të organeve të drejtësisë dhe vetë këto institucione. Pa diskutim, nëse nuk do të kishim Edi Ramën dhe këtë qeveri të korruptuar, nuk do të kishim të korrupsion galopant, nuk do të kishte nevojë që të kishim spakun. Spaku ka lindur si nevojë për të luftuar këtë nivel gjigant të korrupsionit dhe për të dhënë fund kulturës së pandëshkueshmërisë që shoqëron korrupsionin. Ndaj përsërisë thirrjen për çdo faktor politik, por përmes media sot edhe për faktorët e tjerë, për të forcuar një front të përbashkët me të gjithë njerëzit e ndershëm të këtij vendi, që kërkojnë drejtësi dhe një të ardhmë më të mirë për veten e tyre dhe familjet e tyre. Vlerësoj punën e jashtëzakonshme që po zhvillohet nga segmente të caktuara, jo politike, të organizatave jo qeveritare, dhe i bëj thirrje atyre, si dhe donatorve të huaj, të mos rreshtin për asnjë çast mbështetjen për përpjekjet antikorrupsion të medias, të organizatave jo qeveritare dhe natyrisht e mbi të gjitha të strukturës së posaçme antikorrupsion. Siç paralajmërova para disa ditësh, Partia Demokratike ka bërë gati dhe do të dorëzoj në Parlamentin e Shqipërisë amendamente për të mbështetur spakun në misionin që ka marrë përsipër. Dy amendamente të propozuara kanë përfunduar pas një pune të kujdesshme dhe rigoroze të ekipit ton juridik. I pari ka të bëjë me dispozita ligjore të cilat ndihmojnë në fuqizimin strukturor të spakut. Dhe amendamenti i dytë ka të bëjë me ndryshime të kodit të procedurës penale me qëllim mbushjen sipas standardeve europiane të vakumit ligjor në raport me ekzekutimin e vendimeve të huaja penale, si dhe kompetencat e GKKO-s në lidhje me njohjen e vendimeve të huaja penale. Të dyja këto ndërhyrje që propozohen kanë për qëllim të përmirësojnë kapacitetet e spakut, të rrisin ato me efekt drejt për drejt goditjen e korrupsionit qeveritar dhe krimit organizuar, dhe në këtë mënyrë për të shërbyer një qëllimi, do të jetë një prioriteti mbarkombëtar, siç është lufta kundër korrupsionit. Për të shpjeguar në detaje para se të
kaloj fjalën tek ju për pyetje përgjigje. Do t'i jap fjalën dy zotrive që kam krah, sekretarit për reformën elektorale zotit Kthupi dhe sekretarit ligjor zotit Sefa, të cilët secili prej tyre do të shpjegojë njërin nga amendamentet për cilat ka udhëhequr punën me grupin përkatës. Zoti Kthupi.